Kemi disa prishje në qendër Tiranës, disa ndërtesa pa leje. Mu pranë sheshit Skënderbejt, pas operas, duhet lirojmë hapësira publike nga ata që kanë uzurpuar, që të përgatitemi për fillimin e punës në sheshit Skënderbejt. Pas kësaj deklaratet e kryebashkiakut Erjon Veliaj, për lirimin e hapësirave publike për zhvillimin e projektit të sheshit Skënderbej, Inspektorati i Mbrojtjes së Territorit ka nisur aksionin për shëmbjen e godinës tre-katëshe në hapësirën midis teatrit të operës dhe baletit dhe Hotel Tiranës. Ashtu siç bëri me dije pak ditë më parë kryebashkiaku Veliaj, me datë 5 prill do të fillohet me prezantimin e parë publik të projektit për sheshin Skënderbej për të vijuar më pas në 24 njësitë e Tiranës. Në sheshin Skënderbej do të vendosen gurë dhe pllaka, pemë bimësi nga gjithë Shqipëria, për të treguar unitetin kombëtar. Sipas kryebashkiakut Veliaj, projekti për sheshin Skënderbej shton nishujt e gjelbërimit dhe parashikon jo vetëm mbjelljen e 35.000 luleve dhe 5.000 pemëve e shkurëve dekorative, por dhe kthimin në një hapësirë të vlefshme për më shumë aktivitete publike që me strukturën e sotme nuk është e mundur të zhvillohen.